Qështë me lu me këndër balkonit? Fjallët, se 1-5 milionit mos më përdor ma kur heq as njerë. Ko e shpion? O e shpion mos më rrësi u gardhi! Unë i kam 2 karaktere. Një e kam shëmë but, lot. Të kime në uku të ki për shpirtin e bebes. Edhe një shëmë të sertë. Ko e një amatera? A një lo? Ho! Mja unë që dy vëmë. Pak relax. Edhe shqitore, shka se bërë që tuk ish oj! Katër foqe, Roman! Qa të bërë që e ki në Dugoj, ta ka lota? Rënovë, mi gjem ma i miri, mi gjem ma i shtiri! Kë palzina këto veç ma anqin, ma vareqin, të pështë të përpjit, nalë të pusht. Veç një kese me mullë andori më nga i kje. Sekretor, a mani me bëllizmin! A bërë me që përqaf? Jo, mo, se menoj me njës gjatë që duhum.